Ore kush e ka dhënë deputetët në kushtin e kuvon? A shpara do më shpjegoj. Kush e ka? Ore edhe në kohën e diktaturës, kush e ka dhënë ndalon deputetin? Ndalon me na qofti deputetin të ndalohet tysh parlament. Ore ka udhër me shkrim që ndalohet tysh parlament. Ose ka dhënë ky kryegardisti që merr miliona euro, se merrem edhe me këtë pak tani. Ose ka dhënë ky 2 milionë euro që shkruhet gardës son. Ky që ka probleme me vitin, të bëj kallëzim me këtë, se na ka ikë apo mendja ky. Që merr miliona euro. Por bash Ju do të thotë tani një sakt, ti bëjmë një gazim ti. Por çfarë është do të? Por ne kemi një shkretë që duke leva deputetët ty në sala me ato. Jo më shkoj një ditë të zyrë. E ka kështu për lavë. Ja po si po nuk i lem, rrim një pjesë ure, do të lem të salë të kamë. Do të lem talë. Do të lem talë. Por me shreza nuk më bëjtë është në mërë. Por më bëjtë në mërë. Si. Si e në mërë. O. Ka që, nga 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 që, nga